Pas antarësimit të vendeve të Ballkanit në Bashkimin Europian, përfshi këtu edhe Shqipërinë. Unioni Europian duhet të pushojë së zgjeruari, kështu ka deklaruar sekretari francez i Shtetit për çështjet europiane Bruno Le Maire gjatë një interviste për Radio France Inter. Për Bashkimin Europian me rëndësi të veçantë është çështja e Ballkanit, si dhe antarësimi këtyre vendeve në strukturat europiane, tha Le Maire. Ai sqaroi se përhyrjen e vendeve të Ballkanit në Bashkimin Europian paraprakisht është i domosdoshëm ratifikimi i Traktatit të Lisbonës, pasi siç tha ai, në këtë mënyrë Bashkimi Europian do të ketë entet e nevojshme për të mundësuar antarësimin. Për sa i takon Turqisë, sekretari francez i Shtetit u shpreh kundër perspektivës së antarësimit të Turqisë në bllokun 27 anëtarësh, pasi Bashkimi Europian nuk është i përgatitur për këtë. Nuk mundemi të vazhdojmë me një zjerim të pafund, përfundoi Le Maire.